Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel Shtrasë 19 apo Grendel 19 në 6004 Lucern dhe japim mësim online në matematik. Post mësimit që japim online në matematik, publikoj dhe regullisht incizimet e natyres. Në këto 3 ditë e fundit i kam publiku mbi 100 video janë për momentin janë 134, të cilat do të thotë i kam incizu gjatë muajit tetor dhe i publikoj edhe në webfaqen time focus-strategi.ch pastaj / të të e farbia se është shtrand natur apo matematika.ch / e bia shtrand të natur. Aty e gjeni videot e mia, post atyri kam dhe shumë tjera të cilat e kom publiku më herët. Është dita e hane, sot e ka bjen shi, kështu që nuk mendoj që jam në gjendje dhe sot me në qizu 50 apo 60 herë natyre. Por, ndoshta, këtu aty në qizoj dhe sot. E kem ditën e hane, 4, 7, 8 orë, 4-8 orë, 2-1 dhe jem të detyra numër në A. Detyra në A është kjo. E kemi informatën në 7 minuta 39 sekunda pjestu për 17. 7 minuta e 39 sekunda pjestu për 17. Kështu është shkruar, mendoj që dhe thëtë mbet fjallë për të gjithë këtë term me pjestu për 17 e jo vetëm 39 sekundat. Zgjedhim mirë kështu, pastaj shojmë, nëse nuk është korrekt e përvojmë dhe në tjetër mënyrë. Dhe kemi këtu 19 7 pjestu për 12 minuta. Dhe thëtë 19 minuta dhe 7 pjestu për 12 minuta. Dhe ne duhet këtë termë, dhe gjithë këtë termë këtu, me përkëthyne minuta dhe sekunda. Si e përkëthejmë këtë në minuta dhe sekunda. Nëse shikojmë vetëm këtë termin e dytë, 19 minuta, mund të shkrujmë, rishkrujmë shtë 19 minuta plus 7 pjestu për 12 minuta. Tani, sa minuta e im përban, sa sekunda i përban 1 minut? 1 minut përbëhet nga 60 sekunda. Me tjera fjallë, ne kem drejt këtu me zavendësu minutin me sekunda. Këtë mund, gjithë mund të rishkrujmë në këtë njërë. 90 herë 1 minut. Sa janë, sa minute 90 herë 1 minut? 90 minuta. Plus 7 pjestu për 12 herë 1 minut. Çka do të thotë kjo 7 pjestu për 12 minuta? Kjo do të thotë e merr 1 minut, e ndon në 12 vende dhe pastaj multiplikon me 7. 1 minut i ka 60 sekunda, nëse ndojmë 12 i bën 5 sekunda. 5 sekunda me multiplikuar me 7 janë 35 sekunda. Me tjera fjallë, 7 pjestu për 12 minuta janë 35 sekunda, apo 7 minuta pjestu për 12 janë... Edhe kështu mund me kuptu këtë. 7 pjestu për 12 herë 1 minut, është një jetë asim me shkru 7 minuta pjestu në 12. Po e ndojmë dhe thëtë, 7 minutë që në 12 intervale të me njëtin gjatësi, qëfar gjatësi e kanë ato intervale? E kanë gjatësin, në këto po e morim 7 minutë dhe po e ndojmë në 12 intervale me të njëtin gjatësi. Tani këtu së pëndel me 12, po e kuptoni. Dhe
Të du me pas të gjitha të njëjtën gjatësi. Kur e kanë këto të gjitha të njëjtën gjatësi? Nëse i marrin çdo 35 sekonda. Në tani këtu na duhet më ndo 12 herë, 1 herë, 2 herë, 3, 4, 5, 6 e kështu me radhë. 12 herë. Ndajmë 7 minutë. 12 herë. Për menara me letë, ne zaventsojmë minutin me 60 sekonda. Këtu tani. Me të këtu, 7 minuta, është 7 herë 60 sekonda. Pjesëtu për 12. I bjenë. Nalë të kemë. 7 herë 6, së janë? Jënë 420 sekonda. Pjesëtu për 12. Edhe janë 7 herë 60, jënë 420, pjesëtu për 12, jënë 35 sekonda. Nuk është, dhe thët, nuk është e komplikuar, është e kuptueshme nëse e kupton si përkthehet minuti në sekondë. E shkruajmë për këto 7 herë 7 pjesëtu për 12 dhe gjithë ky termi, gjithë ky termi multiplikuar me jo një minut, po me 60 sekonda. Pse se këtu kemi shenjën e barabartë, do të thotë na tregon se kemi drejt me zaventsu minutin me sekonda. E shkruajmë për këto 60 sekondësh. Dhe tani kalkulojmë. Ose 60 sekunda pjesëtu për 12, janë dy mënyra. E shkruajmë këto 7, herë 60 sekunda pjesëtu për 12, 60 pjesëtu për 12, jenë 5, dhe të e kemë pas tajtu 7 herë 5 sekunda. E kjo 35 sekunda. Ose kalkulojmë se pari 7 herë 60 sekunda, dhe pas taj pjesëtu për 12, është njëjtë në fund. 7 herë 60, e kemë pasjen 420 sekunda, pjesëtu për 12 janë 35 sekunda. Është njëra njëjtë, ju e kalkuloni ashtu si juve ju kombinon. Nëse, e kam si detyrë me kalkulu në, do thot, pashkrim. Kështu me bjem me letë me kalkulu. Nëse kalkuloj me shkrim, shkoj në këtë mënyrë. Ose edhe, mund edhe kështu me kalkulu. Me ndo 60-shin, sa herë përmban 60-shin, 12-shin, 5 herë, shumë të 7 herë. 5 herë, 12 sekunda, pjesëtu për 12. 12 dhe 12 largohet dhe na merr këtu vetëm 35 sekonda. Do thotë po më tani tre mënyra si kalkulohet kjo. Mirë është me ditë, me kuptuar të tre mënyra, kur e kupton të tre mënyra, pse se më vonë do thotë me çdo vit komplikohet matematika dhe matematika është sikur është si një matematika ndërtohet në këtë mënyrë, ka do të thotë disa shtylla apo jo shtylla po shtresa. Ndërtohet në fillim e shtresë parë, pastaj vjen e dyta përmi, e treta përmi, e katërta, do të thotë shkon të ndërtu më shumë më shumë. Dhe në fillim nuk ishte lidhje me një temë nga njëra temë me tjetrën, por këto shtylla shkojnë fillojnë në një temë, për shembull gjeometri, pastaj kemi këtu algebër, statistikë. Dhe dikur e shohim se këtu janë të ndërlidhura. Dhe dikur shkojmë dhe pas disa vitesh e shohim se këtu të gjitha do të thotë janë të ndërlidhura dhe bëj kjo baza më e fortë. Për ata është shumë e rëndësishme me kuptu matematikën nga fillimi mirë. Për tjetër qysh dikur është vështirë, jo e pamundshme, por është vështirë me kuptu matematikën. Tretë e 5 sekundet, të thot e kemë këto, e kemë shiku këto vetëm këtë pjesën e dytë. Të thot e kemë këto,
19 minutë që nuk e kam marrë më me veti, por ne do të më marrë me veti patjetër. Po shkruaj të 19 minuta. 19 minuta, edhe këto 19 minutë. Edhe këto 19 minuta. Do të thotë kem. Ky termi i dytë është barazë 19 minuta plus 35 sekonda. Mirë. Tani kthejmë të termi i parë. Të ky termi këtu. Këtu kem 7 minuta plus 39 sekonda. Pjesë për 17. Në hapin e parë, edhe këtu, i përkthejmë. Ne dim 7 minuta dhe thëtë, 7 minuta dhe thëtë, 7 herë 1 minutë. 1 minutë është 60 sekonda, e prozavencojmë 1 minutë shëmë 60 sekonda. Dhe kim të 7 herë 60, 420 sekonda. Dhe thëtë, shumë të 420 sekonda plus 39 sekonda pjesë të për 17. Dhe kjo është 459 sekonda pjesë të për 17. Në kjo 97, ku lidhët kjo me 47? Ka më të thitë që është 7 e 17, nuk e di. Po i pjesë të më 459 pjesë të për 17. Nuk është 7, po është 27. Dhe thëtë, kjo rezultën e 27 sekunda. Dhe thëtë, 7 minuta plus 39 sekunda, nëse i ndajmë në 17 pjesë me të njëjtën gjatësi intervalet, dhe thëtë, me të njëjtën gjatësi kohore, kjo në rezultën e 27 sekunda. Nëse në rezultën e 27 sekunda, ne mund t'ja shtojmë këtë 27 sekunda këti termit këtë naltë. Tani dhe thët, a i termi atje i parë, kriti fillimit atje, është 7 minuta e 39 sekunda pjestu për 17 plus 19 herë 7 pjestu për 12 minuta, është barazi me 19 minuta plus 35 sekunda plus 27 sekunda. Dhe kjo rezulton në 19 minuta plus 35 plus 27, sa janë? Janë 62 sekonda. Dhe këtë mund të rishkrymë në 19 minuta plus 62 sekonda, sa janë? Janë 1 minutë e 2 sekonda. 1 minutë plus 2 sekonda. Ma, dhe të ne mund dhe me rishkru këtë në 60 sekonda plus 2 sekonda dhe pastaj e zavendësojmë 60 minutën 60 sekundë që me 1 minutë. Dhe kjo rezulton tani në 20 minuta plus 2 sekunda. Dhe kjo është zgjidhja e kësaj detyre. Nëse jeni në gjendje me zgjidhje detyre më shpejt, e zgjidh më shpejt, unë po e tregoj të thotë në çdo hap ku mund ndodh gabimet. Sa e përket kuptimit për shembull të kësaj thyesës, sa e përket kuptimit apo përkthimit prej minutin e sekond apo anës jetas. Mirë.